Mir lieber Cristiano Ronaldo, der ist damit wert, sie lässt andere Jute mal. Ich kann kein Chef Team mehr bauen, was ich da lässt Football in, aber bei Channel, ich schaue da immer mehr mit Kaffee, ich schaue da, ich kombiniere, was, mein, das ist so, so. Veç l-am drept și microfon, președinte Tonve, nu dici ca ca bot tu Tonieni tu vet pra Ondra, ci ca ca bot tu, cu o iamune, a? A e normal ju, Ondra e me mai madhe është drejt mi ton me gra kjerë në gëtë aqë aty, edhe me më udheq mu Game Cost TV a meci, po ju, shpesh po vetni, cila është Ondra dhe, që qëtash e kalzova Ondren, Ondra e me është me kon une në gëtë a, me lujt meci me mu, me gra Lamborghini. Mos më vetni më kur për Ondra, se veç edhe një herën vetit, kom ju prish ton veç tu, a muret vesh? Shkova. Ju pshusha në Ondra. Qfar dite e bukur, qfar dite perfekte, po s'po gudzej me dalë për kësaj vilës teme, se full gazetara tona, të dera jonë, po i këmë thirë, Michaelin, Trevorin, edhe Franklinin që aty në të ndajnë, para deres, ju në të umarë me gazetartë, unë tash, që tu që së e bleva që të vilë, që tu, pa mjë të bukur në Los Santos, full gazetari, kom jashtë, zdi që më umarë me ta qysh, me ikë për tyne, a me ikë këtona, më shojnë tona, ma mirë po dalë, rrugës, edhe e marrë që të Lamborghini e graje dhe e provoj pak se dëshira e mu u plëcu, u bona hina në GTA edhe meci o të lujt me mu u knaqa po i pinelt që e kujrë pare qëtu që qëni hitë s'pas ka pare qëtu miliona qëtu i kom qitë veç kush vjen kush s'ka me marrë o që ja nisën me foto ma ju a jeni tu umarë me gazetartë? Mërëni me gazetartë? Qa bëni? A jeni mirë? Qe mërëni? Ka një pamje të bukur prej meje, qërma limuzinin matë madhen, qëtu dikan ndoshta e kom Lamborghinin parkiratën, po dalë qëtu që mës të mshet dikush kalo shpejt qështu që po iki, që ku e kom Lambon, Lambo është ma i riu, këqërëni qëfar është, krejt është i zi karbon krejt e qëpon ajri. Dona me ndalë boostin se kjo Lamborghini nuk ka normal. Sa e bleva? Këqërëni, krejt i mbret është, a? Qërëni. O, më falni, a? Ushtort. Po se po. Na e na ushtort. Vesh, këqërëni, këtë vijej. Kjo nuk ka normale. Për testojmë këtë Lamborghini, kjo Lamborghini është ma i shpejtë se që ta Ferrara që i kom, po më kanë thonë se shumë keq në këthej sa kjo Lamborghini mu i mi amara dhe t'i ku i shis që t'gjevë po s'po du shuqër që s'më kanë po gazetartë se kishin arë me njerën bas me po unë që po dalë pe bëj një gjero me këtë Lamborghini. Ej pështove se e kom blindë. Ate përfrujmë këtona, po këshymë sa po nashkon kjo Lamborghini. Qfar testi? Ooooo! Eh, kini mire ka pasaj shok jem, që më tha Lamborghini poru të lot me njere. Po më bashkë poru të lot kështu, na mundë me bo fan me këtë Lamborghini. Qërë një qfar gjampi qëtu, ha? Ate po këcejmë, qërë më shkoj Mercedesja tona. Po do na me marrë hezë pikë tujtë, edhe mja fut gjampë. Atje di ka në qytetë, plus se frujmë pak bust në airë. E adë këthe, shtu kjerin ka dole. Rezi dritat, krejt ekstra. Po nisim tash, e tash i shalat s'na vjen far kjeri pi poshtit. Oho, qfar gjampi me Lamborghini. Qao bonja e një mirë, Ronaldo sa po ateroj. Ta testojmë pak. Këto. Do na me shku pak në aeroport me këto edhe me testu. O, e ko vrah kryt pak. Edhe me testu këto. Me dy rota mu ishi me gra. Qe këtu e në aeroport.
Tash dona me testu këta me dy rota. Kur e kthejm kështu Lamborghinin që shdoni kështu. Lamborghini edhe Ronaldo. Tash nështë nuk më gjojnë gjinja se e kom vro kryt pak. Hajde. Qa me nënti me aeroplan se une. Ta frujm pak me boost. Qfar drifti. As po qohet me dy rota. Qo. Po testojmë tash kështu, jepim, edhe kur him kthes kështu. Po s'po qohet tash si... Cfar sandi. Po na palohet. Mos u palo. Hate shkojmë t'ja fusim një full test 500 e diçka në orë. Nese na del diçka s'ka del. Ka dole mëra vetër me t'mira, o Ronaldo, Ronaldo i qartë një. U bloku. Qu Rocky, ama pak je vra. Po shkojmë qytet, qyra mungën me na gjoft gjinja. Alo zamara, apo më gje? Shpirt? Apo më gje You dick? A di se Ronaldo është i fort? Në të sëmi fort. Qa? A ka dëshmitar këtu? A ka? Qa e ka bën? Ha? Po pinë cigara? A s'pëm gja? Njëm Ronaldo? Njëm Cristiano Ronaldo, ej! Apo ika? Mosëm ik se të shkeli. Qërë Mercedesi këtu për sheja, qka du mu ime me marë? Qërë Mercedes, s'po duhe, kom lambo në teme. Ku lamboja? Ej, që e ka bën ti? A je dëshmitar ti? A je dëshmitar? A je dëshmitar? A, këtë dëshmitar du më mytë. E të shpejt him. Lambo. Ti grajnë. Fani që s'ku mujtë me postu 2 dit video. Se jëmë konë në pushime në Dubai. Në Los Santos. Ako? Oho, i myta tu i shkel njerëzit. Që tash kure frujti me bume me kosit tash na i njeri. Oh, që jam hi që aty mirë. Ma! Lambo shumë i fort. Na vy në e qik me kosit pak. Ah! Hadi zemër hyp! Zemër! Kej ton mi u shkel. Se në gjeni Ronaldo na, ta shkini me njoft kur ku me bu masakra ma e madhe në Los Santos, Ronaldo e ka bu. Cristiano Ronaldo e ka bu masakra në makë madhe në botë. Në Los Santos, që edhe ju shkele, edhe qa po tani? Qa po tani, edhe ju shkele, qa po tani ju? Ha? Që? Unë e më Ronaldo, kini tut ju primeja? Hm? Qa ashtë të imbani durët, për që këmë e syza? Ej! Qa po më shevesh? Ha? Kishe sputanina? Që erdhen mi pështu, bashkë po du me këshyra piqoni. O, vëlla që ka shkel Cristiano Ronaldo mosë qua jo. Pa, vështë qim... Ha? Qa ka piti tajve, qa përmeno një, që shu dhe kjo? Ha? City of Saints? More like City of Death. Që... E më letrën me shkru. As për mu, kuj ki kemi i kino se lopsin. Së për të shrijet. Ha? Pik. Që mërë njerin? Që mërë njerin mërë qo. Edo ti... O, më zonë e dyta. Po Ronaldo është i fort.
Jo, re, tonë, hajde, o, ka dale, se, qështu qështu këmë re mesin, këmë të re dhe ty. Ade, edhe ty, edhe ty. Si më tranu, une, une jëmë tranu, ha. A përshaj qështë ka dek e rani, më zgabu me dek e dhe ty qështu. Veç, bo në jullit durët, gjime dek. Po shkojmë për bojmë një gjiro tash. A ta deshten me më vetë mu, qka është ondra jeme, që kjo është ondra jeme. Me gro Lamborghini në Los Santos. Oh, edhe më ngullë në për autobusa, po sen së mbohet. Vesh më së më thuj se dish shoferi autobusit. Dish. Ej, pse de... O, oh, edhe një thoru dek. Ika tje, ika tje. Du me të pështu. Ka përshkojmë, Ronaldo o shofer. Ka të një me shku, ti që jem shef ati. Që jem shef po është zote. Ha? Ti me përshe, ha? Që shtu të gudzon me dalë, ti me përshe. Ajde, deljasht për përshesh, ajde më sprito, deljasht. Deljasht për përshesh, më sprito. Që edhe pak me të shkel, nuk o? Ti me përshe. Përshe, me une e ku mështi përshen, qëtun që të qytet. Une i pari. Stan guzi që lambon për mari, më s'ma merë dikush farë policia, se diqe, që do pet përsheja. Une jëm i pari që e këm pruj, për shenë, që tu, në qytet, që ditash që s'pësh... O, oh, që ditash që s'pëshin mu, këta, tash veç kërëshin i mbas me, kanë ble, kanë ble Lamborghini, kanë ble sende, kanë, që veç përshejat në për qytet e fullu mbo, ja, du me shi temen, du me shi temen, po pasi e groj pak shpejt që tu, ndesh, që sa përsheja që tu në qëtë qytet e, Groj. Groj, bojm qef pak me qet Lambo se se ko kur kush në qytet. Pse vëllë gjithë kanë kopju njerëzit. Unë e bën e përshen ata përshen. Unë e Mercedesin ata Mercedesin. Qa me bënë me juve. Unë e tash Lamborghini, tash full Lamborghini ku më bu qytet. Tash dhe në me provu edhe në për ato kodra, normal qet Lambo. Qërëni, qa Shvicija është. Oho, sa mirë po cilët, a? Këtë si e stabil o Lambo, po s'ka dërë të njëm Cristiano Ronaldo! Topin mos du me prek! Së kam vynë topat me prek, eq? Po du veç me gra që të shqe Lamborghini në për këtë qytet me qilitë, se bo këm lujtë futbol. Do në me provu edhe në për kodra, normal. Që t'lambo që o ka cilët kështu si kur i trend. A bon kodra me i pështuna. Që a bon. Që a bon. Që është zbon mërë. Edhe bash kodrat ma t'nira i gjeta. A dhe po shkoj me një. Mua banderin. Mua banderin asa ty. Qa ashtu rikvert, rikvert. A dhe t'nere t'i dash. Ska ka së në gjitët që kjo lambo. Lamborghini. Mos rrutullo bre. Mos rrutullo se s'ka kul mu i me vro. Vetlen. O sa rrug duhet mi kalu une. Mun gjit që to në mërë vla. U tranu Ronaldo pasha shpirtin e nons. E të senelti tash. E të gazetart janë kap me më vetë mu cila është ondra jote, une veç jam tu e rënu ondrën teme. E cila është ondra e juj, a mu, a bon, a ka mundësi me ditë une cila është ondra e juj, me shkru në komente. A ka dikush na i ondrë të mirë, me më propozu në është une muj me realizu këtu në këta, dhe të shkru në i komente. Se u knaqem këtu me Ronaldon edhe në për kodra, të igra Lamborghinit e 1.5 milion eurove. Ky veqë s'ka kra, a mu po fluturon? Që ty është problemi. Nuk ka kra, po veqë po fluturon. Edhe, edhe s'ka ku me mbet, me gjip njeri mbet, me qëta s'mundësh me mbet, kur ka hiq? Që? Që? Me bust, me krejt,
Uknašem. Oho! Ronaldo! Që tash edhe njera e vërtetove se je baba, Ronaldo. Ska kush që atët diqka. A erdhen të kjo kodra jon, e doshur, ja. Alo, sinor, ose jena veçin të. A tono është ajo. Fruje, fruje, Rocky, mosu nal. Qa ashtu? Kjo o mirë, se kur këtë njeri, qështë e këtën volonin për të këtët edhe kjeri, po këtë i ka kontra krejt. Shkojnë të nelti, këshu një gjanë. Qështë të qatë duhet me ypë në përmali, nëse se kini ditë. E jo me shku rrugë, a muj me testu këto, a muj me testu këto, qërë vla. Qërë lambo, po lambo me bust, normal. Pa bust, nuk du me gro këto, se nuk më këna që kjo. Po dalim këtu. Maja, maja, madhe, përbal me e, veç në vynë. Edhe ju me komentu cila është ondra e juj. Nëse une muj me plëcu këtu ondra e një juj në GTA, shkruen një ondra e një juj, mos pritoni, bënë një like për Cristiano Ronaldo edhe shijem video në ashme.